Ja si kryva marrëdhënie me Shqipen. Para ca kohësh, ka nja 2 vjet, kisha një kolege pune. Shqipe e kishte emrin. Ishte super femër. Në atë kohë, unë kam qenë 25 vjeçar. Ajo nuk ishte shumë e bukur, por ishte e mbushur me gjokset e mëdhaja e bythten grejtme. Kisha ca kohë që i vija verdal. I bëja komplimente dhe kur i kaloja afer, pa dashur i fërkohesha nga një qik. Po edhe kjo ma varte, qeshte e kështu fillonte e me thoshte. Ik, qa me do ti mua, ka goca të reja plot. Nejse mo, i ditja lypa e i thash, Shqipe, e kom fiksim me e boj her me ty. Edhe ngella, thash qa do me thot tashi. Kjo me thote, qa do me bore, po atë pun pra i thash. Kjo vazhdonte, po qa mer, e ja thash cop, du me tashqy, atë zogun, apo bythen, qa dush të i thash. Kjo filloj të qesh edhe tha, ikore se jam e martume, e zboj ashu gjonash. Si do qoft, unë e nga cmojsha për dit. Mas ca kohesh, kjo iku dhe filloj pun me i botik. Unë po thuj e kisha haru fare si muhabet. Vetem kur tu kaluj dit, e sho edhe po bojshim muhabet tek dera e shitores e saj. Po fliqim dhe me thot, kur te kesh ko, hajdi ri e boj muhabet këtu tek butiki jon. Unë ajs desha, i herë në dy dit, shkojsha aty. Ky butik ishte si tip tuneli, edhe atë banakun e kishte në fund fare, dhe kur kaloshe nga rruga, duhet të afroshe kedera që ta shifshe mrena. Kur u fikshin dritat, su dukte asigjo. Një dit me zushiu, e isha të kalu ka butiku i Shqipes e u futa brenda. Kjo kishte nez i ngrofse, e ishte tu ngrof. I thash, he, qa ki bo? As i gjo, thot kjo. Pse mi thash, as ti punon burit që s'pas ke bo as i gjoa? Më tha mu, buri ashu e ka, her e ban e her se ban. E të bo mu habet, me thot mu, sa teftohta i pas ke duret. I themon, ati ngrohi qik, edhe direkt i futa duart mes kofsheve të Shqipes, që i kishin dal, sepse kishte vesh, i fustan të shkurter. Qa bon re, me tha mua jo, ik ore maskara, po i ngroh pra i thash, dhe filova për seri, kjo të fol e un të i ngrejt doren edhe më lartë, deri sa arrita tek breket e Shqipes. Filova me ja hapi qik anash, edhe me ja prek atë zogun me gisht. Kjo filloj me bosi kur zdonte, jo se na shohin, e jo se e shtorp, jo qa do të thot e dashura jote, e anej knej, me thoshte Shqipja. Do qohemi me thamu, se do të ikim se kam pushimin e drekes. Ku do shkosht të i thash, a she se bjen shi, do të iki tha, e nejse mo u qova, po kë shkopi im, kë paloshi im në mes të këmbëve, me ishte bërë dru. Ja tha me prit sa të marçanten tek magazina. Ato e kishin një magazin që e përdorshin si roba qepsi mbrapa dyqanit apo mbrapa butikut. Miri thash, si dushti, nëse do qohemi. Kjo iku të marçanten kur shoh qelsat e dyqanit mas dere. Një të shku të dera, një të mbyll tabelen që shkrun të mbyllur e një të mbyll deren me qels e i futa qelsat në gjep. Fika dritat edhe direkt shkova tek magazina. Kjo sa me pa mu filloj, jo po se do ikim, jo po se shmir, një ti tregu qelsat on e i thash, tashi taksirat e ke. Un me këtë paloshin tim të ngrehur, nuk do lëdët nga butiku jot. Doja që ti thoja që pa kry marrëdhënie me ty, nuk e kam nërmend me dal. E kapa e fillova me shtrëngur nga bythet. Kjo bonte si kur s'kishte qef, por zakonisht edhe fërkohej me këtë paloshin tim. Nejse, janë grejta fustonin edhe direkt doren ke zogu, ishte bo qull fare. Një t'i zbërthy pantalonat, pa fol fare on, kjo ull edhe filloj me mamarën goj. O lali qatë thithme i bonte ati shkopit, mjeshtre ishte, mjeshtre. Një 10 minuta ashtu, isha gati t'u plasë.
Qohu i thash, se po vazhdove, kam me ta derdh në goj. Një tan grejt shqipen lartë, e mbështeta pas makines sjepse dhe ja hoqa sutjenat. O qfar gjoksi që kishte, sajt of futboli. Filova duke ja lepi gjoksin, kurse këtë paloshin tim ja fërkoja tek zogu. Kjo ushtynte e me thoshte, fute fute. E ktheva mrapsh, e filova, e ja futsha vete majen, edhe janë zersha prap. Kjo u qmen, amon tha fute, fute të gjithin se do të ta kafshoj me dhamë pos ma fute. Ja kam fut gjithë paloshin mrena me aq forë sa kisha, sa që shqipja bërtiti, sa që muni edhe të trotuari. Filova dhe e tunda shqipen mirë për një 3 minuta. Aq të nxet e aq e shtrëngon të zogun, sa që me erdi a i lengu tek maja e shkopit. Sa desha me enzer, aman me tha ma derdh mrena. Unë kisha hall se mos ngelte me barë, edhe prap tentova me enzer. Derdhe mrena tha se nuk ngel. Ja shtyva edhe një katër herë fort e qa knajsie, u shkriva fare. Një gjysem kile lëng mund t'i kem derdh, zdisha me maru. Aty enzora atë paloshin dhe ja rëtullova e afshiva i qik tek gjoksi i madh. Kishin fillu edhe komet me mudrill. S'm kishte ngel, as një qik, as i lëngu të bardh. Shqipja filloj duke me nga smu, po qa bonere, për 3 minuta u derdhe, ti nuk qenë ke më i fort se burri im, me thoshte shqipja. Po nga dalë më i shqipe i thash, se hera a parë është, se herën e dytë, munde me të tund edhe gjysë e more pa ndalë. Po hepra qa pret, i thash, në regull, me lerë vetëm pak, sa të poshoj, një 5 minuta, po nuk kam kohë me tha, se vetëm një orë e kam pushimin e drekës. Unë mendova që ajo kishte vetëm 10 minuta apo 15 pushim, po kur e mora vesh që kishte edhe një orë pushim nga pushimi i drekës, i propozova edhe i thash, o shipe, a të shkojmë tek banesa jeme se jam vetëm, e atje në shtrat është me mirë se këto tek tavolina e makine sjepse. Mirë me tha, por mos me mbaj me shumë si një orë, sepse nuk mund të vanohem këto tek puna. Në regull i thash, e mora shqipen për dore, e shkuam drejt e dera e lokalit. Aty undam, sepse shqipja nuk donte që të na shihte ndokush bashk. Shqipja nuk e dinte se ku kisha unë banesën, edhe më tha, ti ec para dhe unë të ndjek një 10 hapa mrapa. Edhe ashtu bojshim, unë esha para e tu u fut në për ato rrugicat për me shku të banesa ime. Sa herë, kur u fushim në rrugic që s'kishte as njeri, e leja shqipen që të kalon të pak para, që t'ja shihja bythet se si i tundeshin kur este, e nga njëherë në për nëjtë cep të rrugicës, ja kapja bythet e ja përplasja me shuplak. Po nejse, shkuam ecem edhe pak dhe mbaritem tek banesa ime. Ja hapa derën dhe u fut shqipja. Shkoj direkt tek dhoma e ndenjes. Ku shkon shqipe i thash, shko tek shtrati, sepse për divana e tavolina kemi patur edhe aty tek butiku jonë, por dua që të të shtri të gjithën mbi shtratin tim të madhë. Mirë tha shqipja dhe u drejtua tek dhoma ime e gjumit. E pa që ishte dhoma e gjumit, sepse e kisha lën një qik deren hapur dhe e pa dhomen që e kisha lën remuj. Kishte gjithë ku roba, në për tokë mbi shtrat e gjithkon. I hoqi shqipja dhe filloj duke i palu ato roba. Lere i tha shqipe se nuk kemi ko, por filloj e zhvishu vetë sa të shkoj on e të pastrohem një herë në banjo. Nuk kisha qef me jadhan goj pa e larë këtë paloshin tim edhe një herë, sepse e kisha pas gjithë lëng të bardhë. Shkova u pastrova unë, edhe kur u futa për sëri në dhomen e gjumit, e pa shqipen që ishte pozicionu vetë. Mi kishte këthyër bythet dhe ajo po qëndronte në gjonjë dhe në durë. Me një herë filova duke e tundë këtë paloshin tim me dorë që të më ngritej, dhe ju afrova shqipes, sa desha me afun nga mrapa, me tha shqipja, eja të ta marrë në goj pak dhe ta lagi, sepse rëshqet me mirë. Nëse doni të ndëgjoni deri në fund, se si kam kryer marrëdhënie me shqipen, në shtratin tim, bëjni video në like, a nëse doni të përfundoj këtu, bëjni subscribe. Por të gjitha ata që duan të ndëgjojnë historinë deri në fund, bëjni like videon.